Brenda periudhës 42 deri më 28 shkurt është rritur për 56.4% numri i rasteve të reja me COVID-19, ndërsa për 1% është rritur numri të vdekurve. Të dhënat javore të Institutit për Shëndet Publik flasin për një val të re të virusit posaçërisht dy javëve të fundit. Prezencë më e madhe e virusit është detektuar te moshat mbi 60 vjeç, ndërkaq i lartë është edhe numri tek moshat 30 deri në 39 vjeç. Komisioni për sëmundje ngjitse ka marrë vendim që të bëjë një analizë, e cila do t'i detektonte shkaktarët e kthimit të numrit të lartë të rasteve, duke mos përjashtuar as mundësinë e masave dhe rekomandimeve të reja. Gjatë 24 orëve të fundit në mbar vendin nga 3312 teste të kryera, janë regjistruar 807 raste të reja me COVID-19. Ndërkohë nga Instituti i Shëndetit Publik njoftojnë se janë shëruar 314 pacientë, ndërsa betejën me COVID-19 e kanë humbur 5 pacientë. Që nga fillimi i pandemisë në vendin tonë janë regjistruar gjithsej 104548 raste, prej të cilave 92189 janë shëruar, kurse 3156 kanë ndërruar jetë. Autoritetet ndërkohë sot nuk shpalosën detajet e reja mbi furnizimin me vaksina. Derisa virusi po përhapet pa parashikime, Maqedonia e Veriut ende është larg nga imunizimi i popullatës.